Ligës së fundmi po dalin pak probleme në adresë Shkup Prishtinë, Prishtinë Shkup. Jo dikush po përzihet në zgjedhje, jo dikush po përzihet në zgjedhje. Pak sikur kemi një situatë të re politike zonja Arta. Besoj që për këtë ju keni një opinion. Është vërtet se po krijohet një percepcion apo një opinion se ka ndërhyrje nga Prishtina zyrtare për zgjedhjet e Maqedonisë së Veriut. Unë nuk dua ta besoj këtë dhe do t'ua lej qytetarëve që të vendosin duke i vlerësuar politikanët e Maqedonisë së Veriut, sepse qytetarët janë ata që na vlerësojnë më së miri. Kështu që po përmbahesh në këto drejtimet politike që s'bën të përzihen me një farë forme ose bën të përzihen. Unë mendoj se ne të gjithë si politikanë dim se nuk bën të përzihemi. A nuk bën të përzihemi? Ja, okay. Nuk bën të përzihemi dhe mendoj se edhe ata që ndoshta përzihen e din se nuk bën të përzihen, por let jetë pjesë vendimit të tyre. Megjithatë, vlerësoj se qytetarët shqiptarë të Maqedonisë së Veriut janë treguesi dhe vlerësuesi më i mirë i politikës në Maqedoninë e Veriut. Sepse është po ashtu edhe një fakt tjetër, Bashkimi Demokratik për Integrim në Vazhdimësi ka fituar zgjedhjet edhe atë me fitore bindëse dhe kjo nuk ka qenë një fitore e rastit apo e rastësishme dhe prandaj mendoj se ndonëse edhe për dikush mund të tentoj të përzihet, nuk do të ketë ndonjë impakt të madh në konton e fundit të votave për shkak se ne presim që fitoria të jetë e thellë edhe kësaj here. Faleminderit shumë Arta, të lutem po do vazhdojmë tutje, se nuk po. Në qoftë se nuk shifet. Jo, do shihemi vetëm po lëviz me zotin.